Dy sulme në gadishullin Sinait të Egjiptit I kanë marrë jetën 33 ushtarëve. I menjëhershëm ka qenë reagimi I presidentit të Egjiptit, Abdul Fatah Al-Sisi, I cili shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për një periudhë 3 muajore. Al-Sisi shpalli gjithashtu 3 ditë zie kombëtare pas sulmeve, të cilat dyshohen se janë kryer nga xhihadistët. Sulmet e së premtes janë më vdekjeprurësit ndër vite në ushtrinë egjiptiane, e cila është duke kryer një ofensiv kundër xhihadistëve në veri të Sinait. Autoritetet në Mali kanë konfirmuar vdekjen e pacientit të parë të infektuar me virusin Ebola. Bëhet fjalë për një vajzë 2 vjeçare, ku sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, fëmia kishte udhëtuar qindra kilometra me autobus nga Guinea deri në Mali. Më shumë se 40 persona mendohet se janë infektuar nga kontakti me vajzën 2 vjeçare. Guinea, Liberia dhe Sierra Leone janë shtete që po vuajnë tmerrin e virusit Ebola, ku deri tani ka shkaktuar mbi 4800 vdekje. Trupi I ushtarit kanadez që u qëllua për vdekje nga një ekstremist radikal është përcjell për në banesën e fundit me një ceremoni madhështore ku merrnin pjesë me mijëra njerëz. Nathan Cirlo u vra në hyrje të parlamentit kanadez ku një ekstremist tentoi të vriste edhe zyrtar të lartë. Mijëra njerëz mbushën rrugët nga Ottawa në Hamilton për t'i bërë nderimet e fundit ushtarit kanadez, ndërsa në duar mbanin flamuj dhe lule.